Përshëndetje, mirëmëngjes dhe mirë se erdhët të nderuar teleshikues. Takojmë së bashku drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion në emisionin e përditshëm Shtypi, Ditës dhe ju. Sot është e diel, data shënon 19 janar dhe ne do të jemi së bashku deri rreth orës 20 minuta për të diskutuar dhe për të dhënë mendimet tuaja edhe për temën që kemi përzgjedhur pastaj, ndërsa fillimisht do të jemi me titujt kryesor të gazetave. Panorama është e përditshmja që hap Shtypin e ditës këtu tek ne, kështu që lexojmë kryer artikullin e saj për ditën e sotme. Taksa e shtëpisë. Pensionistët hapat për të përfituar kompensimin. Thirrja e UKT ndiqni procedurën për në gjendjen civile pra për të përjashtuar nga taksa, cilat janë 3 tarifat vendore që mund të zerohen në faqen 5, keni mundësi ta lexoni të shkrim. Mëtej, masa e sigurisë për 30 të arrestuarit nga tërmeti, në burg Fatbardh Plaku, Besnik Fuqia dhe 5 të tjerë, akuza mure të pa fiksuara me kolonat, gjyqtarja duhen ekspertime të reja. Në faqen 6 dhe 7 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim. Mëtej flitet për politik, kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi, reforma tëreza me Partinë Socialiste u hap rrugë zgjedhjeve të parakoshme në faqen 3. Në Dibër, vëllai në burg për drogë pezullohet shefi i qarkullimit, në faqen 8 e gjeni të plot shkrimin, ndërsa shohim edhe një tjetër titull të madh, Mehmet Shehu, agenti i CIA-s. Nexhmia Hoxha zbulon letrën e Hrushovit, pse Enveri nuk u besoi akuzave të sovjetikëve. Eveja e Enver Hoxhës tregon deponimin e fiqeret e Shehut në gjyq, si e tralltuan e shoqja dhe bashkëpunëtorët Mehmetin duke e shpallur armik. Në faqen 20 dhe 21 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim, ndërsa në foto shohim ish diktatorin Enver Hoxha, ish kryeministrin Shehu dhe Nexhmia Hoxhën. Dje në Vlorë, luftë me Renean ishun kërkuar i plagosët gjatë aratisjes. Në faqen 10 flitet për Xhavahir Yunuzin, të cilin e shikoni edhe në këtë foto kryesore, ndërsa lexojmë edhe një shkrim nga suplementi shëndeti. Flet kardiologja, ilaçet kundër gripit, ja pasojat tek të sëmurët me zemër, nga faqja 13 deri në faqen 16, keni mundësi të gjeni këto dhe të tjera këshilla mjekësore. Vath në vesh nga Edmond Tupja është rubrika e përjavshme që sot vjen me titullin Çështje politika. Në faqen 21 lexoni të plot opinionin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aleati ynë strategjik dhe historik. Turp kush e sulmon nga Ekrem Bardha dhe Plumb Nako, targat inteligjente të makinave në luftë kundër krimit. Në faqen 20 keni mundësi të lexoni edhe këto 2 opinione. Kjo ishte faqja e parë e gazetës Panorama dhe gjithë titujt kryesor të pasqyruar në të. Do lëm pas për të shkuar tek një tjetër e përditshme, bëhet fjalë për gazetën Tema, e cila vjen me kryer artikullin Hetim britanik për dosjen Basha, $675,000. The Times zbulon skemën e kompanisë Fantazm që ka lidhje me kreun e Partisë Demokratike. Në faqen 4 dhe 5 keni mundësi ta lexoni të plot këtë shkrim, të cilin e gjeni pra në brendësi. Mëtej, si po amnistohen gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar, në faqen 3 vjen një tjetër shkrim në gazetën Tema. Rubrika satirike Antena brenda familjes. Këshilltari Henz i shkruan në The Times për hetimin e Bashës. Gjykata ngel hetimin e paqartë për dëmet e tërmetit në Tiranë. Në faqen 6 dhe 7 e lexoni edhe këtë shkrim, ndërsa ne ulemi në fund për të parë të tjerë tituj. Pikpyetjet e heqjes së vizës amerikane për Lulzim Bashën dhe a është kjo arsyeja pse u ul në tryezë. Ditë pasi kret në mënyrë të beftë opozita, Egershan bëhet pule ullët në tryezën e reformës zgjedhore dhe për më tepër me 2 të urryer, Damian Gjignorin dhe Rudina Hajdarin, vijojnë pikpyetjet e mëdha që detyroi të kontrollonte kaq lehtë politikisht në faqen 5. Vrasja me mesazhe tropojës, Artan Hoxha, nëse ata reagojnë, situata del jashtë kontrollit. Gazetari investigativ Artan Hoxha tha se vrasja e tropojës është vrasje me mesazh. Pra ata që kanë kryer krimin kanë dashur të çojnë mesazh diku. Guxim Gjyriqi që u vra kishte 20 vite rresht që jetonte i patrazuar në tropoj, u vra duke ecur me duar në xhepa, thot gazetari investigativ. Dëshmia e major Skënder Markut nga New York, si u aratisa në 88 me vëllain tim nga maja e korabit në Jugosllavi dhe si na tralltoi UDB-ja. Tema publikon historinë e panjohur me dëshmitë e rralla të 2 vëllezërve Laçian, Skënder dhe Shpëtim Marku, të cilët në fundin e prillit vitit 1988 bashkë me shokun e tyre Agron Gjoka morën rrugën në drejtim. Në faqen 10 dhe 11 e gjeni shkrimin. Ndërkohë, lexojmë opinionet dhe editorialet e ditës. I pari vjen nga Merobaze. Ilir Meta mund të kthehet në një shpresë për të rinjt.
Lorenz Vangeli, një javë në nshenjën e Damianit dhe kush vallëzoi me Ramën në Vjenë. Edmond Arizaj, ore, po çfarë kërkoni nga Basha dhe Ekrem Bardha, po turp nuk keni, pa Amerikën nuk do të kishte Shqipëri dhe Kosovë, një shkrim që e gjeni në faqen 9. Ndajemi edhe nga gazeta Tema dhe faqja e saj e parë për të shkuar në këtë momente tek një tjetër e përditshme, është radha e të përditshmes Dita, e cila hapet me kryer artikullin do të jetë një vit i vështirë. Analizë për ekonominë, parashikimi i atyre që kuptojnë si lëviz paraja, bëhuni gati për. Ky është kryer artikulli për ditën e sotme, ndërsa si në titull lexojmë: Cilat janë efektet që do t'japi në xhepin e secilit prej nesh gjatë 2020-s? Tërmeti, largimi i rinisë dhe koncesionet skandaloze. Si po ndikon mbyllja e 2 investimeve TAP dhe Devol që do t'i heqin ekonomisë shqiptare një injekcion prej 2 miliardë eurosh. Çfarë duhet të bëjë qeveria për t'i lënë një popullin e ikje të dëshpëruar, jo vetëm cirkun bajat të ekraneve të përditshme, por edhe bukën e shpresës së zhvillimit afatgjat, një shkrim që e gjeni në faqen 2 dhe 3 të gazetës Dita. Britanikët zbërthejnë skemën e financimit të Bashës. Gjyqtari në Tiranë thot në vendimin e pushimit të procedimit penal ndaj kreut të Partisë Demokratike se deklarimet e lobistit Nik Muzin vihen në dyshim nga mungesa e provave dhe se intervista e Bashës ku pranoi kontributi $500.000 ishte e papërdorshme. Në faqen 11 e gjeni shkrimin, ndërsa mëtej 2 të plagosur sapo del nga burgu, atentat në mes të qytetit, historia e krimit në Vlorë, detajet i gjeni të plota në faqen 9 dhe në brendësi nga faqja 6 deri në faqen 8. Kape turku në Tiranë, kushëriri i Eskobarit të Evropës e kërkonte Franca. E diela 4 këngë dashurie për të bukurën, fjori nga Arbenduka. Pra në brendësi keni mundësi ti gjeni këto tituj. Ndajemi edhe nga faqja e parë e gazetës Dita dhe gjithçka e publikuar në të për të shkuar tek një tjetër e përditshme, bëhet fjalë për gazetën Koha Jon, e cila vjen me kryer artikullin Përse Edi Rama nuk shkon në Kosovë. Ky është titulli i madh për ditën e sotme, ndërsa në brendësi lexoni: Kryeministri shqiptar mungoi në përvjetorin e masakrës së Reçakut, mungoi edhe dje në ceremoninë e Kishës Katolike për falënderimin e shqiptarëve që përballuan eksodin gjatë luftës. Pas padisë ndaj Haradinajt dhe fyerjeve për liderët e Prishtinës, a mos kryeministri i Shqipërisë ka frikë të përballet me shqiptarët e Kosovës, një shkrim që gjeni në faqen 3. Presidenti Ilir Meta: të ndalojmë largimin e të rinjve, Shqipëria e Kosova nuk mund të ekzistojnë pa shqiptar. Në foto shohim presidentin në Akademinë Solemne të Dioqezës në Prizren dhe Prishtinë në aktivitetin Faleminderit Shqipëri. Homazh për Xhevdet Ferrin, Petrit Malaj, Arti dhe shoqëria humbën një thesar. Në faqen 8 e gjeni shkrimin: Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Kryemadhi, viti 2020 është viti i fitores, të bëhemi bashkë për të rrëzuar rilindjen. Akuzat e Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, Rama përgjegjësi kryesor për krimin në politik, një shkrim që gjeni të plot në faqen 5, dhe nën kryetari i Partisë Demokratike Paloka, tërmeti ishte fatkeqësi natyrore, keq qeverisja jo. Agjencia e lajmeve Bloomberg, Piramida, marrëzia komuniste që do të rilinë si qendër inovacioni në Tiranë, në faqen 9, dhe ish deputeti i Partisë Demokratike Luciano Boçi nuk ka paqe me Ramën, në faqen 12. Shohim edhe 2 tituj të fundit: kreu i PD-jus shpëtimit risi, Rama bëri tregti me çamërinë, në faqen 7, dhe procesi hetimet pas tërmetit në burg ish kryekomunarët lirohen 11 prej të arrestuarve, po në faqen 11. Nga e përditshmja Koha Jon do të shkojmë tek një tjetër gazetë, bëhet fjalë për faqen e parë të gazetës Sot, që hapet me kryer artikullin: ndizet betejë për zgjedhjet, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste nisin lëvizjet për të rrudhur antarësinë LSI-s. Berisha nxjerr të vetët për të sulmuar Bashën, nga faqja 2 deri në faqen 4 e lexoni të plot shkrimin. Ndërkombëtarët në këmbë për të blokuar dështimin e reformës, Bashkimi Evropian zbardh detajet se si spak do të arrijë tek të korruptuarit, një shkrim që e gjeni në faqen 5 të gazetës Sot për numrin e sotëm. Aleatët e Lulzim Bashës një zëri, trojeza e dialogut të shërbej për të çuar vendin në zgjedhje, nuk duhet më të ketë kthim pas. Pakti Rama Basha, Partia Socialiste gati të fusë në zgjedhje bashkit me një kandidat dhe të prekura nga dekriminalizimi. Pensioni suplementar për naftëtarët, metalurgët dhe minatorët,
Instituti i Sigurimeve Shoqërore sqaron, askush s'do të humbë benefitet financiare, gati listat për 6.000 persona. Shkrimi vjen i plot në faqen 9. Çami Idris dhe Greku Dule përplasen në distancë, kreu i PBD-s flet me gjuhën e Athinës, PDU kujtohet për çështjen Çame. Në faqen 8 e lexoni të plot shkrimin. Motej rindizet debati për dosjen 184, Partia Demokratike kërkesë prokurorisë së Dibrës të transferojë çështjen në strukturën e posaçme antikorrupsion, vihen në dieni edhe ambasadat në faqen 6. Llaçi Nako, nëse do të vazhdojnë këto politika në art, utopi ta mendosh që në skena do të kemi vepra kombëtare. Në faqen 18 e gjeni shkrimin. Theodor Maslavica, jemi në vit olimpik, na duhet bashkim dhe jo ndarje për të sjellë Shqipërisë medaljen e parë olimpike. Shkrimi vjen në faqen 20 të gazetës sot. CIA zbar teknikat që synohej të përdoreshin për të rrëgjuar qërimin komunist, ja si tentohej të nxitej konflikt mes Enver Hoxhës dhe Mehmet Shehut, shkrimi në faqen 14. Val dorëheqjesh në Durrës pas kryetares së gjykatës, ikën edhe kancelaria e prokurorisë. Këshilli i lartë i prokurorisë nis zëvendësimin e të ngelurve në vetting, një shkrim që e gjeni në faqen 7. Komentet dhe analizat vijnë sot në faqen 15 dhe 17. I pari nga Paneli Bardhi, mbyllet një vit me bubullima dhe shkreptima me 3 pika shi. Nga Ylli Meqe, teoria e ndërhyrjes për stabilizim ndërmjet destabilizimit, dhe Besi Bekteshi, shoqëria demokratike false e tipit 7501 në legalizim. Kjo ishte edhe e përditshmja sot dhe titulli kryesor të saj, nga i cili do të ndajemi për të shkuar te gazeta e fundit. Bëhet fjalë për gazetën sportive Panorama Sport, e cila hapet me kryartikull: Demi Sormanin e zgjodha me dashuri, ja plani për Malen. Ky është kryartikulli. Partizani, rrëfimi i presidentit të kuq, me lerdën u ndam si gentleman. Klubi gaboi me Amir Rahmanin, nuk na duhet Reginaldo, një shkrim që e gjeni në faqen 2 dhe 3 të gazetës Panorama Sport. Do të flasim për të tjerë tituj. Bardhë Blut, Tirana, një kalendar luksi për të kapur kreun, shkrimi në faqen 5. Shkodër Vlorë, vllaznia firmos me një Moldav, Trojsi qëndron tek flamurtari, shkrimi në faqen 6 dhe 7 të gazetës Panorama Sport. Skandal tek të rinjt, grushte mes lojtarëve pas 11 golave, shkrimin e gjeni të plot në faqen 11 të gazetës Panorama Sport. Portieri merr ndihmën mjekësore pas sherrit. Miqësorët që janë luajtur ditën e djeshme dhe rezultatet: Flamurtari byli si 0-0, Elbasani Pogradeci 1-2, Butrinti Lushnja 0-2, Turbina Apolonia 2-0, Bestilja Shenkolli 1-1, Erzeni Besa 1-1, Kastrioti Vora 3-2, Devolli Sopoti 2-0, Tomori Naftëtari 4-0, Iliria Bureli 3-2, Egnatia Lapi 2-0 dhe Struga Korabi 3-0. Aleksandr Koçi, Tomori Naftëtari, ish lojtari Sima arrestua në dhomat e zhveshjes nga Uvil Zajmi, në faqen 12 dhe 13 e gjeni të plot shkrimin. Ndërsa Duro, lojtarët kanë rilindur Kukusi për titull. Trajneri bën analizën e minifazës dhe bllokon largimet, e nisim vitin me fitore, një shkrim që gjeni në faqen 4. Verdë Blut në faqen 8, kriza tek Elbasani, ja nisma e tifozëve për të shpëtuar klubin. Lexojmë edhe disa tituj nga futbolli evropian. Juventus Sarri snobon Interin në frikë, fjalë madhe. Milan, Piol ndihet i bekuar, Ibra si dora e Zotit në faqen 21. Reali e gdhini pari, mund se vijen mes polemikave. Barcelona, Setien ka prej fyti Vidalin, po e ndjej presionin dhe shkrimi i fundit, ditë e zezë për të mëdhat, sot Liverpool United në faqen 16 dhe 17. Me kaq tituj përfundojmë shtypin e ditës me gazetën Panorama Sport këtu në Report TV. Kemi përfunduar kështu ditët kryesor të gjitha gazetave të cilat kanë vërritur në redaksi për këtë të diel të 19 janarit, ndërsa një pjesë të madhe të tyre, për të mos thënë të gjitha gazetat politike, kishin diçka në lidhje me marrëveshjen e bërë për tryezën e reformës zgjedhore. Ishte pikërisht
në mos gaboj Gazeta Tema, e cila e ka cilësuar pra këtë truezë të reformës zgjedhore, e pikërisht si ulje e disa prej palëve që janë urryer, siç janë Damian Gjiknuri dhe Rudina Hajdari me pjesën tjetër të opozitës. Pyetja që kemi shtruar për ju ditën e sotme, e cila për pak minuta do të shfaqet edhe në ekran dhe që është publikuar tek faqja shqiptarja.com në Facebook, a mendoni se pas marrëveshjes politike për reformën zgjedhore fshihet një tjetër pakt Rama-Basha? 80% e votuesve deri në këtë momente kanë dhënë përgjigjen po dhe 20% jo. Deri në këtë moment janë 202 votues, ndërsa jemi duke pritur edhe telefonatat tuaja. Kjo është ajo që jemi duke diskutuar ditën e sotme, ndërsa ju kujtoj që tek shqiptarja.com në Facebook jemi edhe live ku mund të komentoni dhe të jepni mendimin tuaj, i cili do të lexohet më pas së bashku me emrin tuaj në emision. Mirë presim telefonatën e parë për ditën e sotme. Mirëmëngjes, përshëndetje. Po, mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirë se erdha. Jo përshëndes dhe unë, po kjo marrëveshje Rama-Basha vallai na është bërë sikur shohim varrin e nënës hapur. Të tilla marrëveshje po na degenerojnë dhe po na shkatrojnë këtë shtet. Të tilla marrëveshje po bëhen të padurueshme, sepse këto marrëveshje po e çojnë këtë vend drejt një katastrofe, sepse do ta lënë kodin zgjedhor, do ta lënë prapë ashtu me lista të mbyllura, do marrin njerëzit e tyre dhe kur deputetët puten në sqetullin e kryetarit të partisë, atëherë ata do punësojnë njerëzit e tyre. Or zotë, ka mundësi, më falë, ka mundësi që të na vi një deputet dhe thotë, ore, na të tëra kralet të vinë dhe 5, ne do votojmë atë që do na bindi, si themi që, por do t'japim votën o zotëri, po nesër të përplasesh, këtë eksperiencë kemi se kemi patur Makbulën dhe mi përplasur dhe na ka zgjidhur shumë probleme. Qoftë edhe shëndetësore, po qoftë edhe punësimi. Edhe kujt i përplasemi tani? I vete, unë nuk e di kë kam deputet sot. As që e di se kë kam deputet. Po këto marrëveshje janë për të mbajtur njerëzit e tyre në për fronte, të mbajnë ata që u binden, sepse një deputet që do të votoj ne populli, mund të marri vota më shumë nga Edi Rama dhe s'ka që bën Rama apo Basha në parlament, sepse i thot i votuar je ti, i votuar jam dhe unë. Dhe është deputet që e ngres zërin fuqishëm dhe e mbron elektoratin e tij, qoftë për kanalet Vadice, qoftë për kanalet Kulluse, qoftë për çkan hir kjo lloj zgjedhjesh, nuk kemi parë absolutisht një gosht, po gjete një gosht ta kenë ngulur në zonat tona të thella, atëre keni të drejtë. Edhe mund të prezantojmë dhe me emër, po duash dhe me zë me figurë. Jo, nuk ka nevojë. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit dhe që diskutove mendimin me ne për ditën e sotme. Do të shkojmë në këtë moment tek një tjetër telefonat për të marrë të tjera mendime në lidhje me temën e ditës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje zoti gazetar Sini. Mirë se erdhe, mirë, faleminderit. Si jeni ju? Ato do të bëjnë marrëveshjen e bursë, ata jenë të dytë, jo të dy, për gjithë politika shqiptare më bursë, gjithë politika shqiptare është e diskredituar, janë gjithë hajdut, gjithë kriminal, gjithë ato bëjnë ata, po pse mos bëjnë marrëveshje ato burr, po ata duan bërë njëri tjetër, man. Kjo është pra, sa shosi gjë tjetër. Ulen tavolinët, hahen një vit, po ky viti që iku më burr, kush e bajtin kurriste, populli apo jo? Kush e vujti ekonominë, gjitha rendin, gjitha që u bën gjitha pislike. Po këto dy burra pse mos të damajnë për Shqipërinë? Populli e vujti këtë apo jo? Po pse me Monika Kërmollin me Lulzim Bashën me Diram me këto pse po që vjetë me këto do shkojnë me ato që duan ftojnë majnë, ato që si duan që i pëlqen mirë. Pra ti mendon që pas inshallah po ne gjoj Amerika o zoti. Ti mendon që pas Amerika me marrën fundor. Po, mendon që pas marrëveshjes që është bërë për reformën zgjedhore mund të ketë një dakordsi ose mund të ketë një komunikim mes Ramos dhe Bashës, si e cilëson se e kanë cilësuar shpesh si një 17 maj të dytë, nëse mban mend çfarë ndodhi në 2017. Po më zoti që si nuk kam, po janë të dy flyre, janë të dy, ti inkriminuan. Do merren vesh ato se bën njëri tjetrin më burr. E qartë, mirë, faleminderit që bëre pjesë emisionit dhe që diskutove mendimin. Po që me atë, ore njërë me ata.
Faleminderit. Falenderojmë që u bë pjesë e emisionit zotërin dhe që diskutoi për temën e ditës. Do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirë se erdhe, faleminderit që u bë pjesë e emisionit. Përshëndes nga për programin që jeni shumë të mirë. Faleminderit. Të tërë hajdutër janë. Se gjithë hajdutër janë të dyja krahët partive. Këtu për popullin nuk mendon njeri, jam shumë dakord me ata dy parafolësit, janë shumë të nderuar. Ju përshafoj, ju nderoj, edhe Monika Kryemalli e di se sa vila ka, e sa shtëpi, e sa ku janë, e sa ku janë. Populli i di, nuk është budalla. Ju falenderoj, ju përgëzoj. Faleminderit. Keni një emision shumë të mirë. Faleminderit edhe ju që bëni pjesë dhe që na ndiqni, ndërsa në këtë moment do të shkojmë tek telefonata tjetër, sigurisht shumë mirënjohje për këtë që bëhet pjesë e këtij emisioni dhe mbi të gjitha që e thot fjalën e mirë. Shkojmë tek telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Faleminderit. Më thuaj. Alo. Po, të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Unë duhet me pyet juve si gazetar, të deputet, si zgjedhin parti, ku i shërben, dhe ke përfaqësojnë në kuverin popullor që të lidhet. Ato deputet që janë, duhet të zgjidhet direkt nga populli, se kjo është partia e popullit që ke problemet në parlament. Jo në përgjepat e deputeteve, se këto janë shoqata, jo parti. Prandaj i lutem atij gazetarëve ambasadës amerikane që ta aprovojnë listat e hapur, se ajo është lista e hapur e deputetëve zgjidhur nga populli, ajo është partia e popullit që shërben popullit. Jo ato që gjedhin parti. Faleminderit. Mirë, faleminderit që bëre pjesë e emisionit dhe që diskutove me ne. Do të shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Më thuaj. Dëgjoj. Po. Vetëm në emrin tonë mos sa flasin para, flasin në emrin të tyre që janë të gjithë mashtrues. Thani vëllavë që janë dhe moracak se zua ti për në fare. Paktën në emrin tonë mos flasin. Ta të zhdukni nga politika tjera, mos i shohim me sy se na janë zinj, nuk din se nga shkojmë. Kemi marrë rrugën dhe ikim gjithë nga Shqipëria. Për në emrin tonë era i Luli, kjo Monika, kush janë këta të majtë, djathë, qendrës, majtës të djathë, poshtë lartë të gjithë janë. Faleminderit, mirupafshim. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit, po do të kisha kërkuar nga ana juaj që t'jeni paksa më konciz, pra përveç akuzave që ose përveç mendimit tuaj që keni për politikën në përgjithësi, të ndalemi tek ajo se çfarë ka ndodhur kësaj radhe. Mendoni vërtet që ka një pakt Rama Basha pas asaj që quhet marrëveshje politike që uli bashkë Damian Gjiknurin, që opozita e akuzon si personin kryesor të dosjes 184, pra dosja Dibrës dhe e blerjes së votave. Kështu që ndalemi tek kjo, çfarë mendimi keni për këtë rast dhe më pas mirëpresim mendimin tuaj edhe në lidhje me të tjera çështje rreth politikës. Presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe. Alo, mirëmëngjes. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Më thuaj. Lidhur me temën që po diskutojmë. Po. Përse kryetarët e partive nuk e vënë ligjin si në tërë Evropën, si në Greqi, në qoftë se humbet, ti iki automatikisht të bëj dorëheqje për 4 vjet. Humbet zgjedhje të japi dorëheqje. Po. A nuk ishte Ciprasi që e nxorri Greqinë nga ai llum që ra, e nxorri në dritë dhe pranoi humbja dhe bëri dorëheqjen kryelart. Përse nuk e vën këta këtë ligj? Me të bërë humbje, si kryetar, automatikisht ja lërë një djali të ri të vi nga Evropa, nga bota ku ka studuar shumë mirë. Po këta u futën të rinj dhe kaluan në pleqëri. E qartë, mirë. Faleminderit. Ne automatikisht, më fal, po, automatikisht. Po, më thuaj. Kemi në Pogradec ynë deputet, kalon kryetar bashkie, ta sjellën në pension, kur të dali do t'i japim prap një detyrë. Çfarë drejtim bëhet kështu nuk merr vesh. E qartë, mirë. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit dhe që ndave mendimin me ne. Do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat e mbërritur në këtë momente në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, jo. Po, më thuaj. Përse për këtë temës? Po. Përse për këtë temës? Por pas të shhall bashkëpunimi me tore por bashkëhalli se ai mua lobimin në Amerikën edhe shqyr që u bashkuan me Romën, se ai ka marrë punë ai Lulzim Basha. Po kanë fajta prokurorët atje. Ai prokurori që kundërshtonte edhe aty tjerit
ai këshilli i lartë i prokurorisë do të marrë masa urgjencisht. Se përndryshe do mbjellni gjithë para prokurorisë, para gjykatës, që ka gjyku ato, ai s'keq se zbollaki. E pesë thoshte ai dëshmitari atje, thoshte i ka marrë thoshte $250,000, thoshte nga Partia Demokratike. Ajo për shpëtu Lozim Bashkën, nuk po është asnjë gjë. Për se me këtë çështje votimeve, ata janë kotër di se janë marrë vesh kot me ta. Dhe njëri tjetri, se ata votimet i bëjnë populli, do shkojnë, do votojnë, do ikin. Dash me të hapurat, dash mëllërat e listat, populli do votoj, a kupton? Do votoj, për 108 ai votoj, i lirë. Po që marrë vesh ata ja dhe shpëtimi i Lozim Bashkës. Aja gjëve sot ti që dha televizori ju i bile dha, edhe kronikën në Amerika, që i ka marrë dobimi rusë, Lozim Basha. I gjykata e zgjirë jashtë përfaqshëm. Ka më keq mo e Lozim, ka më keq mo. Edhe kemi ndërru neve gjykatësit e prokurorët. Qa kemi ndërru neve, prenës e vinë lejnës. Po është kjo punë. Prenaj, këtë kujtes ajo prokuroria. Se të mbjellni para prokurorisë atje e para gjykatës, edhe do kërkojmë llogarit e një për Lozim Bashkën. Edhe vërtalla ty si gjë kokosh. Mirë. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit dhe që diskutove me ne. Shikues të nderuar, është momenti, është shumë mirë sigurisht kur ka telefonata edhe ju dëshironi të bëni pjesë e këtij emisioni. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë. Mirë se erdhe, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Më thuaj. Marrëveshjet politike janë domosdoshme. Po. Marrëveshjet politike janë domosdoshme. Marrëveshjet politike, marrëveshjet institucionale, marrëveshjet në Kosovë, çdo marrëveshje që është mëna për mëna kombit janë mos domosdoshme. Po. Por marrëveshje për vetëm për interesa të 2-3 vetëve për mu është marrëveshje shumë negative. Kjo marrëveshje është marrëveshje vetëm për interesa 2 vetëve. Nuk është interesa për kombin, që ba fjallë për zgjedhje të lira, të nëshme, por të jenë të lira, unë di për ke votoj. Jo, unë rrjetë e në shuarë e votoj, vjen për i Tiranës, e votoj për i Tiranës, ose për i Korçet, ose për i Elbasanit. Me fjallë, duhet personi që votohet të jetë i njoftën për i zonës ku votohet. Me fjallë, duhet me votu për listat hapura. Kjo marrëveshje është marrëveshje falso. Për mendimin tim është falsitet. Kja vetëm me kalu rrallë. Kja interesa, vetëm për interesat të 2 vetëve aty. Po duke qenë se kam parë që je një farë, po themi një farë mbështetës si Partisë Demokratike dhe të pëlqen më shumë linja e tyre. Jo, e kam fjalën si e cilëson. Jo, po pra, si e cilëson. Jam opozitar. Me që je opozitar, si e cilëson veprimin e zotit Lozim Basha ose sjelljen e tij edhe në këtë rast të dytë? Unë shif fola. Të janë marrëveshje individuale. Po. Të janë marrëveshje vetëm për 2 persona, nuk më interesan as Lozim Basha, as Edi Rama. Për mendimin tem, kjo është marrëveshje falso, ta tha qysh fillim. Po. Por, unë jam prep opozitar, për çdo qeveri, për çdo pushtet që janë fuqi, jam opozitar. Unë habitëm, na si popull kena ra viktim e partive zëni. Kjo është një gabim total. Nuk ekziston kund botë me ra viktim si bjen shqiptari viktime e partive, sepse na kanë shtohu lagun fët, edhe jena të marru në këtë. E qartë, mirë. Prandaj, unë do të them edhe se kam marrë telefonin së makina, 2 sekonda, 1 minutë. Jo, pa merak, më thuaj. Për patin që ka bëjë Edi Rama. Dhe Ramush Haradini, po. Për Ramush Haradini. Për mendimin tem, këto ka diftu vetin se është njeriu më antikombëtar. Është njeriu më antikombëtar që ka qitë kombi shqiptare. Ramush Haradini me tamam nuk ka diksion politikanit, por për mendimin tem është njeriu që një fjalë tokë nuk i bjen për aq sa ditë, aq sa flet. Edhe më shumë se ka dhënë ai për kombin shqiptar, Edi Rama mas bën në krahasim që aktor penalnikush. Ky për mendimin tem ky nuk ka gjak shqiptarit, nuk ka gjak komit shqiptar, për mendimin tim ai nuk ka shqiptar, ai është serb, nuk e marr në shtetet tjetër. Mirë, faleminderit. Si pa qenë popullin këtë fejzi, ai s'ka shans me kanë gjak shqiptar, një pikë gjak shqiptarit nuk ka.
E qartë, faleminderit. Unë habitëm, lenet punojmë ka, pa banë 8 vjetë lenet punojnë, gjasin disa aty lenet punojnë. Si ma lenet punojnë, kohë kësa në botë, lenet punojnë, lenet tikun shqiptarë, lenet punojnë, lenet... E qartë, falenderojmë zotrin që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë dhe dha mendimin në lidhje me temën e ditës, ndërsa në këtë momente para se të kalojmë tek telefonata e radhës, do të shohim disa prej komenteve të cilat kanë mbërritur tek shqiptarja.com, pra aty ku jemi live dhe keni mundësi të ndiqni drejt për së drejti edhe emisionin që transmetohet që prej leximit gazetave dhe deri në këtë momente. Mariglen Selmanllari shkruan mirëmëngjes Besi, them se po ata bëjnë për punën e vet dhe jo për të mirën e vendit. Mirë vendi jon, çfarë politikanësh që ka, ata duan të vjellin sa më shumë, luajnë teatër me popullin. Përshëndesim Petrita Jazin dhe Gentian Kristën që na kanë thënë mirëmëngjes. Ferdinand Shehaj thotë mirëmëngjes, inshallah shoh lajme sa më të mira për të mirën e shqiptarëve. Sofia Hyso, tani do e kuptoni që ato bëjnë punën me rallë si bi komunistësh, 30 vjet hajdut dhe kriminal, ju i votoni me thesin e miellit, ato ikin me votën tuaj. Ida, që janë këto politikanë, nuk jam dakord, të gjithë personat negativ të Shqipërisë janë mbledhur bashkë, të ngrihemi në këmbë të gjithë si shqiptarë. Bardhin Dreca, Roften Verhoxha se vetëm ai ju vinte rreth kriminalëve edhe hajdutëve, si nuk menduan për popullin një herë, dhe në Vluz Maliqi, simpatizantët e Partisë Demokratike të ngrihen në protestë për të larguar Sali Berishën, se ai po e mban peng Partinë Demokratike dhe të zgjedhë një lider të zgjuar, se Lulzim Basha po mbrohet me këto marrëveshje. Është një tjetër mendim pra i mbërritur tek shqiptarja.com aty ku jemi live. Vazhdoni të na shkruani dhe do të lexojmë sërish pas pak komentet tuaja. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. E vetmja shpresë për shqiptarët është që politikanët të lëshojnë kodin zgjedhor, sepse ai mbron nga krimet, nga pasuria që kanë vjedh, nga domet që i kanë bërë këtij popullit dhe spaku. Në qëtë se spaku do të funksionoj dhe kodin do të japin deputetin të zgjidhë popullit, do të filloj demokracia në Shqipëri. Përndryshe demokracia në Shqipëri ka qenë për hajdut, për kriminal, për politikon që ja ka shkatruar Shqipërinë, shkatruar industrinë, shkatruar pyjet, shkatruar bujqësinë si mesjet, edhe populli ka qenë përmbjete se s'ka se si të bësh hadiset ky vend nga rinia që ka beku zoti me gjithat mirat. Këtu nuk e di se çfarë pushteti kërkojnë këto që shumica i kanë durt me gjak përveç se kanë vjedh pasurinë, edhe kanë fabrikën për vendet botës, e kanë ashtu, këto i kanë durt me gjak e thonë tash 30 vjet e bëm kështu tash do bëjmë prapë kështu po kush beson këto janë pushtues zotëri. Këto janë pushtues. Prandaj këtu kanë ngel pensionistët në gjitha vendet e botës, pasurit kryesore, kromin, naftën, energjin, i mbashteti vendet e përparuma, i mbajnë që të rrisin mirëqenjen e popullit, të rrisin pagat, të rrisin, këto i kanë shru të gjitha, këto ushqehen nga këto oligarë, çfarë të ti, do shpisi që dhanë bashkë atje në Teteku. Këto zotëri kanë durt me gjak e flasin për kërë bashkjak, janë i kriminujan, bojën, për se çfarë kanë bojë në shtetet tjera një gabim të vogël, këto kanë vjedhë zotëri. I kanë durt me gjak, si mund kemi shpresë, no, prapë do këthejnë do të riciklohen të politikonë që kanë durt me gjak, gjithë të mirat. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit dhe që ndave mendimin me ne për ditën e sotme. Do të shkojmë tek telefonata e radhës në këtë momente. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Kjo marrëveshja s'është për popullin. Kjo është vetëm për politikanët që ata të bëjnë ato listrat kush u do qefi atyre. Edhe ne të kemi të njëjtin parlament, sa flen gjumë atje, sa kanë 4-5 vjet, flasin asnjëherë. Ku habitëm kur ndodhja i problemi me atë deputetin Raja, që në parlament ishte një deputet me emrin Raja. Se kishim dëgjuar asnjëherë. Kjo është vetëm që ne të kemi të njëjtin parlament, që ata të mbrojnë njëri tjetrin, se si duket i kanë vjedhur bashkë gjërat ata, e din çka ka vjedhur njëri, çka ka vjedhur tjetri. Edhe po u futën deputet të rinj atje, u dalin lakrat. Është një marrëveshje për të thënë shqipe fuiqur. E qartë. Mirë.
Faleminderit që bëre pjesë e emisionit dhe që diskutove mendimin me ne. 78% me 22 vijon të jetë deri në këtë momente edhe rezultati i sondazhit, ndërsa ne presim komunikimin tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Përshëndetje. Po, të dëgjoj, më thuaj. Flasim nga Prejasi. Po. Për sa u përket atyre marrëveshjeve, unë si person nuk jam dakord që të mirët marrëveshja. Se pse ata janë ajdut që të gjithë, se nuk zgjidhen një deputet i ri, të zgjidhen deputet të rinj të gjithë. Po kemi ne si fshatar për shembull, edhe si qytetar, neve nuk na marr ligji se neve na robit ligji, kurse ata hanë, pinë edhe vjedhin. Më dëgjon? Po, të dëgjoj shumë mirë. Ashtu, prandaj si deputet në Vuve dhe kryetar bashkie zotrinjt, ata e sot për sot nuk merresh vesh me ta. Të zgjidhen deputetëri se neve si populli shqiptar jemi shumë të pakënaqur. Kemi punuar të jetën edhe nuk e marrim atë që na takon. Prandaj ata si deputet, edhe si Lulzim Basha nuk është i aftë, edhe Edi Rama nuk janë të aftë për të qeverisur. Ju lutem si gazetar dhe si popull shqiptar të mlidheni të gjithë, dhe të zgjidhim deputet të ri, se kemi çuna të rinj, edhe kemi goca të reja që e bëjnë atë punë. Ata vëdhen edhe kanë bërë vila, kurse ne s'kemi bukë të ham. Po. Prandaj aty si të gjithë si popull të ngriemi, që të hiqe që të gjithë ata. Kanë necën ca pleq aty edhe e që të mirë vesh me ta. Ne duam drejtësi, ne duam se po na vidhi, po na bëjnë, s'ka, polici s'ka, shtet s'ka, çfarë bëhet kështu? Mirë, faleminderit. Kemi frikë të rrim burregua në shtëpi. E qartë, faleminderit që bëre pjesë e emisionit dhe që diskutove mendimin me ne për ditën e sotme. Do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat, duke u lutur, siç e them shpeshherë, që të jemi më konciz në ato që duhet të themi, në mënyrë që të kemi mundësi të lëmë kohë edhe telefonuesve të tjerë, sepse fatkeqësisht nuk është se jemi pafund në transmetim që të kemi kohë për të gjithë. Gjithmonë ka telefonata të tjera të cilat duan të bëhen pjesë e këtij emisioni dhe gjithmonë dëgjojmë telefonata që vinë në redaksi edhe pasi është futur sigla mbyllëse, kështu që tregojmë më të kujdesshëm dhe të lëmë kohë edhe personave të tjerë, më shumë se 2 apo 3 minuta për një temë të caktuar, nuk besoj se kemi çfarë themi asnjëri prej nesh. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Mirëmëngjes. Po, më thuaj. Unë jam shumë dakord për këtë marrëveshje. Unë jam shumë dakord për këtë marrëveshje. Po kjo duhet të se bën më përpara, se Edi Rama i ka bërë ftesë disa herë në Lulzim Bashkë, dhe pse tani e zgjati një vit e kështu, edhe tani vira dakord. Edhe kam një diçka tjetër se nga të shkodranin që gjithmonë flet për komunistët, kurse vetë flet për ditë. Flet për ditë e duke sarë, o nuk e marrë vesh. Nëse mos ndalemi shumë tek mendimet e njëri tjetrit, sepse nuk ka shumë mundësi. Për marrëveshje nuk jam shumë dakord. E qartë, mirë, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Mendimin e regjisë do të shkojmë në këto momente tek një tjetër telefonat dhe tek një tjetër mendim i mbërritur në studio. 78% mendojnë që duhet ketë ose është e mirë kjo marrëveshje që ka ekzistuar apo do të ketë një tjetër pakt, ndërsa 22% janë të mendimit që nuk ka tjetër pakt pas marrëveshjes. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, beso. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Dëgjoj. Po. Unë jam kundër marrëveshjes, një, edhe dua lista të hapura. Pa lista të hapura, ne nuk mund të votojmë me këta që bën gjithë marrëveshje kështu. Është marrëveshje e dytë me këta. Dëgjoj. Po. O beso. Gjithë të pasuri që kemi neve, këto janë privatizuar gjitha pasurit, më me rëndësi në vendit tonë, janë privatizuar, që të bën dove e këtyre. Po këto do të shtazohen, gjithë bota i ka pasurit, ato janë nafta, kromi, bakri, gjithë të pasurit që
Po ka që njerëz sa ka kjo Shqipëri, këtu mund jeton 10 milion, po njerëzit tikën janë 1,5 milion, ka ngelur. Po çfarë po bëhet shumë? Këto do shtetëzuar orientisht bilemisht që popullit të ngrihet në qendër me këtë pasuri, si do ngrihet në qendër? Pensionet bërnut, ato invalidët ashtu, qisa më të gjitha. Vesh në spital, do të marrësh vetëm receta në për farmaci, në për farmaci si dyqan dhe zarzavave këtu në Shqipëri. E qartë, mirë. Beso, nuk shkon më kjo punë me marrëveshje më. Deputeti do zgjidhet direkt nga populli. Unë nuk e di kush është deputeti im këtu te Unaza, që këtu po bëhet këtu është Batërdia. Kush na përfaqëson edhe këtu? Shkon te legalizimi, atje bën kështu dallave zënë. I morën nga Tirana, i çon në atë atje te Rinas. Në Rinas. Po që do dhe shumë, që bëhet shumë. Mund të shkojnë atje një pensionist, do 10.000 lekë shkojnë në Rinas. Në Rinas do 10.000 lekë më. Këtu ata sjellin, atje ku ishte në Laprak ta sjellin. E di Rama, ta sjellin në Laprak, atje ku ishte. Ose te qendra administrative këtu në Kashar. Në Kashar, tu. Se ne këtu jemi. E qartë, mirë, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Po beso, qoni gazetar, po mos na vini kështu tani të vuajmë neve këtu. E qartë, do ta shqyrtojmë. Do ta shohim si rast dhe do mundohemi që përmes kolegëve tanë ta përcjellim edhe për teleshikuesit. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit edhe që diskutove me ne ditën e sotme këtë temë, ndërsa nuk e di do të jemi në pritje të një telefonate tjetër, besoj në këto momente. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirësi, përshëndetje, urime për emisionin. Po, më thuaj. Para se të dalim nga tema, do të themja dy kështu sugjerime. Po. Ju mediat keni një diçka. Po. Ndodhi rasti parë invaliditetit edhe i disa pensioneve që akoma nuk janë ndarë në të gjithë Shqipërinë. Po. Le për atë shpërblimin. Edhe ase ngrini zëri fare. Është problemi kalamajve që kanë lindur. Nuk shkon një gazetar me ka përfyti Eri Ovelin. Se shteti edhe Edi Rama. S'kan marrë akoma legët e kalamaj, po rritë e kalamajtër, po bojë për të martu. E s'kan marrë legët e lindjes. Tani, po. Bëhet fjalë për ujin. Uji është i ndotur. Nuk ka atë domethënë sigurinë e saj që populli ta pi. Ka thonë Edi Rama që ka me boju. Keni për ta pa. Tani dalim ke marrëveshja. Po. Marrëveshja tani, ato 4 vetë atje, Lulbasha, o budalla, o gjisjut me këtë marrëveshje. Ai po e pranoj këtë, e ka hongër sa krau i thojmë ne. Do më thonë që do firmot edhe e letër ato të 4, edhe do shkoj parlament ajo, me atë letër do të qoj falë për shbrejnë, i kërkoj falje, gjithë të gjusë e juj, do të edhim banjo, kurse... Mirë, e qartë, faleminderit që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne për ditën e sotme, besoj duhet jemi diku tek në afërsi dhe të hapësirës së trafikut, pra për të parë se si paraqitet gjendja e lëvizjes automjeteve në kryeqytet
për ditën e sotme, për këtë të diel të datës 19 janar 2020. Kemi kaluar kështu mesin e muajit janar, megjithëse sot në fakt duhet thënë që është një ditë me shi dhe të paktën edhe gjatë ditëve në vijim pritet të ketë temperatura të ulta apo ditë të shoqëruara edhe me reshje shiu. Në këtë moment jemi tek dogana në hyrje të kryeqytetit, aty paraqitet një situatë që pavarësisht se pra kemi mundësi të shikojmë edhe kushtet atmosferike dhe gjithmonë sa herë që ka shi rritet edhe trafiku në Tiranë. Megjithëse të paktën deri në këtë moment situata paraqitet e qetë, në të dyja kalët e rrugës ka sigurisht një lëvizje normale të automjeteve dhe nuk parashikohet apo nuk shikohet të ketë rallë të gjata makinash të cilat janë në pritje. Megjithëse siç e thash, kemi mundësi të shikojmë edhe kushtet e motit, pra një mot i vrenjtur rritjen e sotme i denj për një ditë dimri. Lëm pas këtë aks rrugor për të shkuar tek një tjetër zonë e rëndësishme në kryeqytet dhe për të parë lëvizjen e automjeteve dhe ato se çfarë ndodh me makinat për këtë të diel, sigurisht edhe fundjavë, edhe ditë me shi, ndoshta arrit pak edhe probabilitetin për të patur trafik. Jemi tek pallati me shigjeta në këto momente, këtu shikojmë një situatë dhe një lëvizje të qetë të automjeteve, ndoshta sepse është edhe herët familjarët ende nuk kanë dalë nga banesat e tyre për shkak se është një ditë e diel ku sigurisht mund të zgjedhin të kalojnë më shumë kohë me familjet e tyre. Lëm pas edhe këtë aks, do të shkojmë edhe tek një tjetër aks, ndoshta i fundit, për të parë se si paraqitet edhe atje lëvizja e automjeteve. Jemi tek Ambasada Amerikane, tek Fakulteti i Gjuhëve të Huaja, pra mund të orientohen si të donin, ndërsa paktën për momentin nuk ka fare automjete të cilat lëvizin në rrugë. Rrallë është në një që vjen nga zona e Elbasanit, pra që futet në Tiranë, por përgjithsisht pjesa tjetër është një situatë e qetë. Megjithëse në këtë rast kemi mundësi të kapim edhe një shkelje të kodit rrugor, sepse siç e patë edhe pse semafori ishte i kuq, një kalimtar ishte tek vijat e bardha. Shkojmë edhe tek Don Bosco në këtë momente, edhe këtë situata paraqitet e qetë, megjithëse rreshtet e shiut duket se do të na shoqërojnë gjatë ditës së sotme, pikërisht do të na shoqërojnë gjatë ditës së sotme, pra sipas meteorologëve deri në mbrëmje. Do të shkojmë në një aks rrugor që nuk është shumë larg nga zona Don Boscos, është pikërisht stacioni i trenit. Dhe këtu situata paraqitet të qetë, të paktën deri në këtë moment, kështu që nëse keni rrugë për të bërë në njërin prej akseve që paraqitem në këtë transmetim të drejtë për drejtë, bëni mirë të nxitoni sepse paktën për momentin rruga është e lirë. Përveç Don Boscos do të shohim shkurtimisht edhe zonën e nëntokatsheve për të parë se si paraqitet edhe atje situata, edhe këtu pra kemi një lëvizje normale të automjeteve, as këtu nuk ka trafik. Telefonata e radhës, mirëmëngjes. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirëmëngjes. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Më thuaj. Unë një pyetje kam. Po. Media është në shërbim shoqërisë apo në shërbim politikës? Si rregull duhet të jetë shërbim shoqërisë. Mor aktualisht lënë si rregull. Po tash unë nuk mund të flas për median në përgjithësi. Po ju duhet flitni mor. Po ju duhet flitni. Çfarë bani ju? Ju duhet flitni për çfarë jeni ju? Me tonë sinxheri? Ju duhet flitni. E dini që ju me vërtet jeni privat jetoni nëpërmjet financave tona, sepse ato tatime gjana që të gjitha vigorojnë ata çaçi ju. Reklama tjera. Morë zotëri të lutem shumë. Nëpërmjet taksave tuaja qëndron në tona sigurisht edhe të mia qëndron radio televizioni publik shqiptar, po jo televizion. Unë patam edhe ju ma lënë televizionin pa edhe ju. Është inkluzive kjo fshe. Po lëmë ato, djali. Djali, një minut. Kjo temë që keni nxjerrë ju, a më rëndësishme është 64 milion euro humje që nuk dirë çfarë janë, apo është kjo temë, cila është? Po pra, më thuaj se po pres mendimin. Pse nuk e drejtoni ju temën 64 milion lek, ose e humje. Çfarë humje është? Pse shliti më? Pse rrini të heshtun? Apo se njihni këta probleme? Apo jeni të pastë? Mirë, mbyllim telefonatën dhe shkojmë te komunikimi tjetër më njëherë në këtë momente, sepse sigurisht nuk jemi këtu për të dhënë llogari as pak as njeriu që nuk është zgjuar mirë. Kush ka probleme me gjumin, shkoj të flej edhe një çik. Shkojmë te telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, ma mbyllët telefoni, ma nuk mle me vol. Përshëndetje, mirë se erdhe. Ma mbyllët telefoni, ma le për gjysë vendimin. Po ka mbaroj koha, kaq kishim në dispozicion. Po jo, ma le për gjysë vendimin. Po, më thuaj, tani që e ka përsërish. Ja, ta theme dhe ta përfundoj, nuk do rribo. Më thuaj. E lam do firmosi të letër këta. Atë letër Rama do ta hedhin banjo.
kurse do bëj letrën tjetër e do ta votoj parlamenti. Edi Rama, duke ka për e parë, a i dekoroj se kena hy Komitet Evropian para i viti. Për rrenat e Edi Ramës, ju mos i broni. Jeri një nga televizionet më pro Edi Ramës, ju dhe ora gjusë. Mirë, faleminderit që bët pjesë e këtij emisioni, se sot që keni zgjuar kështu gjithë me bombardime për mediat edhe për televizioni. Faleminderit gjithsesi, unë asnjëherë siç e dini nuk është se u ndërpres telefonatën edhe kur bëni kritika, përveç rasteve të thyrjeve që pastaj jemi të detyruar edhe në respekt të gjithë teleshikuesve që na ndjekin dhe që kanë nevojë të ndjekin dhe të dëgjojnë një emision me etikë dhe një emision ku diskutohet dhe jo ku shahet dhe ku fyhet. Shkojmë tek telefonata tjetër. A mendoni se marrëveshja politike për reformën zgjedhore fshihet një tjetër pakt Rama Basha? Është pyetja që kemi shtruar për ditën e sotme. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Marrëveshja duhet të është shumë e mirë, marrëveshje. Po. Po me marrëveshje me Lul Bashën e se fote shkot. Se nuk asë njerë, sa të bëhet marrëveshja, rroton e ten tjetër. Sa Edi Rama me ato kagel, po mi sa një gjanë, 100 herë bën marrëveshje, e të mlidhen, Edi Rama merë votët çdo herë në 4 vjet tjera është me poplin. Popli e votët, s'ka më të mirë se Edi Rama. Kusht? A i ka thonë vetë. E mirë nuk jonë, po më të mirë se unë s'ka. Edhe është e vërtet. Është e vërtet. Edhe Ramush Haredin ja ka bomën tanë. Ramush Haredin rritu fëllë, shofja venin e vetë, më të fëlli për Shqipëri, më të fëlli për Edi Ramës. Edi Ramën për fjalë kretë, Luli s'ka njën fjalë pa estane, Sala ma, keqë të gjithë. Edi Rama ka të ma shumë se të gjithë, si kriminist. Ka shkisha unë, shumë faleminderit. E qartë, mirë, faleminderit që bëre pjesë emisionit dhe që diskutove mendimin me ne për ditën e sotme. Shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Po të që marrëveshje nuk janë asjet kësia dire, jo? Po problemin se janë pa besë, nuk e se ta bëjnë si ka të mëjtë. Dojnë dokumentat, ta i dojnë ato që e thonë për parlamenti, për këta marrin lek, kështu janë pa be, unë për dojnë në parlamenti iki, nuk të shatë shofë, po këta janë njështë pa be, se këta nuk e du në dheu në i dashur, se po ti sa shu, marrëveshje katu sa dush, letat janë regullës dhe gjë, po këta janë të pa bezët, pa fe. Dhe i tjetë si kam të spakut, në që se më lejon. Po, sigurisht. Të shi, kuptohet që hidja e këtyre shqiptarës dhe mos politikanëve, po e dyre spakën me loj letër për ta pëjhur. Ose më vanë që nëse gjashtë që është vra popë që dhe shtatën, i se janajnë, edhe këto vjetë e sosme, se në sinja së njëma, të hynë gjithë në bukë që se mejtoj, po këta e 2.000 letër si që ata flutoj, që përve që vjenë lumi dhe i merë për para, këto në që mafiozë janë gjithë ta. Paku duhet më sprema e leve dhe tyre, në lafët e tyre. Ti kapi me ja nga nëse njëshi, që e kërtatë komunës që kanë pasu se kanë avojit vila, ore që këtë sot nuk du mas njëmën e se na iku poble, na iku fmiti kemi një lëvetëm. Ne dumë që këta të jam me logori për gjithë shka që kanë vjedu. Që këtë kërtatë komunës që kanë qenë, ishë këtë, po su kalun gjithë sita ne, po matje dhe këtë tu. E qartë, mirë. Po. Faleminderit edhe ju që u bët pjesë e këtij emisioni dhe që ndatë mendimin me ne për ditën e sotme. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë se erdhët. Jo, jam një në rrezi Berari fshati Skrevan. Po. Ura vajgërore. Po. Shkolla e fshati Skrevan është mbyllur. Gjora su në tërmeti, këtu tërmeti së rafare, po me gjete u dojtë që vetë të bashkita e mbyllë shkollë, e na i ndërgojnë nëzënsi me i shkollë në Konesbal, po me një fugojnë 15 vend, me edhe 5 nëzënsi. Dhe i qojnë atje, ne kemi ndaluar, po bëjmë i javë i majmë nëzënsi në shpi, se qa masët o mene nuk e din që të bëjmë. Po, të lutem edhe një herë, emri i fshatit? Skrevan. Ura vajgërore Berat. Skrevan, ura vajgërore Berat.
Mirë, faleminderit shumë që e denoncuat këtë problem dhe sigurisht përmes kolegut ton në Berat do ta sjellim në edicionet informative të Report Televizion për të parë se si qëndron e vërteta. Përderisa ato zotëria nuk ka patur tërmet dhe shkolla është mbyllur, sigurisht që këtu duhet të fshihet diçka tjetër. Falenderojmë zotërin që u bë pjesë e emisionit dhe sigurisht edhe ju të tjerë që keni diçka për të denoncuar në lidhje me zonën ku jetoni apo me problematikat që mund të keni, qoftë edhe për të ndihmuar familje në nevojë. Na ndihmoni shumë që ti thoni edhe na i tregoni tek emisioni mëngjesit dhe ne më pas ja kalojmë redaksisë së informacionit që përmes kolegëve gazetar bëhet edhe pasqyrimi i rasteve. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje Besim. Si e kaluat? Mirë se erdhe, mirë, faleminderit. Juve? Jo falenderojmë për këtë emision që i bani. Po. Me të vërtetë jeni shumë të mirë. Faleminderit shumë. Të dy. Unë do flisja pak për këtë marrëveshjen që kanë bërë këta të dy. Po. Po ky popull ta kuptoj mirë valla. Ky popull ta kuptoj mirë se kush është Edi Rama dhe Lul Bashi. Këta janë të dy njësoj. Ky popull ta kuptoj mirë që ky po nxjerr burga gjithë në burgun, ata përjetën për i nxjerr gjithë. Edhe ku të besojnë të këta, ku të besojnë më këta njerëz. Po. Që këte Shqipëri e kanë bo që të mund dy, imagjinoje, për hikën rinia ma vla, për hikën, gjithdoj njëri për hikën, nuk për jetot do të më në Shqipëri. Si ka mundësi më burë, të thema, kështu të jetojmë në, jo Lul Basha, jo Edi Rama, po ka shumë bafri në Shqipëri më burë. Ka shumë gjënë, po ku qaki spaku më burë. Reformën në drejtësi. Ku ka drejtësi në Shqipëri më? Ku ka drejtësi që po flasim ne, po bëjmë ne, po pëse ma vetëm tu të flasim ne, po që më dalim atje, dalim të mos i qytetarë, ti kërkojmë llogari, ne pa na bojmë pa drejtësi më të ndryshme. Po ku, se më kështu të rrim ne? Jo marrëveshje mirë, që marrëveshje po bëjnë ata më burr? Ai tratoi, ai Lul Basha tratoi atë që bën protestën. E tu bë ka i vit 2 vjet tu bë proteste, tu kanë hangër dajake, tu zije, tu bë me policinë, u mytën gaze, e gjitha, s'ka sot bë marrëveshje. Që unë thot nuk bëj marrëveshje, mbot thot me nuk ulëm tavullin thot me atë gjignuj te kaj. Po. Sa shaj duhet, po ti ule prap më tu sa i duhet ti vet. Dele LSI-ja që thot unë nuk ulëm, thot unë kërkoj drejtësi, ai duhet. Po ti ju keni vjell vetë vota, më. Ju keni dhona 30.000 lekë për njëri, më. Po ne du mu këthim në politikë se s'kan lekë, se kanë argju lekët. Edhe ne i besojnë këtyne. Dhe alin e ty s'lasin bukur, më tush më që ky, po s'ka më nuk është fjallë të bukur, është veprat. Që të bësh ti për Shqipërinë? I të bëjë thirrje popullit tim, vëllezërit mi, motrave të mi, të dalim atje të kërkojmë drejtat tona, mjaft boll. Basta thot italiani. Nuk ka mo vlla, dalim aty të kërkojmë drejtat tona. Jo dalim të shit mbrojnë ne Edi Ramën, mbroj unë Lul Bashën. Po këta janë të dy soi. Këta e morën qafë të popull më. Të thoshti nuk janë vrasës me të vërtet, nuk janë. Pa mo të vrasin avash. Të vrasin avash vlla. Po vdesin njerëz. Po lëvëj që s'pëngjën. Ai tjetri u vrak gruaja ujt 38 vjeçe. Po kush mori masa për këtë që e kishte urdhër mbrojtje? Ky policist se s'mori masa. Se s'mori të parandalon të këtë vrasje. Pra ku jemi këtu më vlla? Jemi në xhungël, ku jetojmë? Jetojmë në Shqipëri më. Shqipëria është e bukur, është e mirë. O vlla, falenderoj, zoti ju rujt gjithë valla. Faleminderit edhe ju gjithashtu, faleminderit që bëhet pjesë e këtij emisioni. Do të shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Po, mirë, përshëndetje nga Shkodra. Mirë se erdhe, i fundit sot, ndryshe nga ditët e tjera. Po, dërë të fundit. Gje kam kanë një pari, po më kritikoj njëni, thot... mirë, që të bëjmë balancim. Unë kam kanë vetë me doktor Berishën, që 25 vjetë sekretar partijet, ka keni të në njën e tjetën, por si demokratë këta po. Nëse, po ka dojmë temë tjetër. Po, si ka mundësi në qoftë puna se
kanë marrëveshje në njënë tjetërit. Në qoftë puna se këta çështja marrëveshjeve tëne, ata ka mundësi që me bëmë me kënë votimet e hapuna, kur donë zgjidhin në i vend për drejtorat spitaleve të marrëve, se nuk i voton kushin botë ma. Ashtë edhe një rrezik tjetër, ashtë mira atë fjallën Albani që jena mas Andorë se mas atërnë që në kalon bota me hartë. Ma mirë është shkruat Shqipni edhe mos të rreshtohna me ata shtete që janë me votimet mëllëna e me një varfëni të mërshëm për na jena në mes të Evropës. Kjo është turpi më i madh. Edhe Amerika që nuk në animon në Evropa, që të paktën të në zgjidhin një problem si popull. Populli më mrekullueshëm, më punëtor, më besnik në tonë botën. Është diçka e jashtëzakonshme si çfarë bëhet këtu në Shqipëri. Pra, auto shpejt duhet me kënë ajo puna që kjenë me listat hapuna, se unë një gjellë në përmjet publiku të gjatë populli sa po shkon as me votu, as me njojnë, as për tjetërin, se ka shku katastrofë, ka shku Shqipënia, turpi i botës, dhe si në donë të ambasada, unë tash po filloj kritikoj edhe ambasadat, kam kënë vetë me për Evropën, me për gjana, po si njëtu nuk trajtojt kur një popull, po s'faku për çka do hapen, qa pritet ai për shembull le t'jen president, ma le t'jen kryeministër gjan hekrat në dorë më në burg me shku, se janë të shku për një cigare ashash, për 2 gram ashash janë trit në për burgje, 13 vjeç, 14 vjeç, 15 vjeç, thot, tu i vjavë, thot, në për dyqane e tu vjellë gjana, pa kanë social më këta ak, a kanë që ose kritikon dikush, dalin thot për i burgut, edhe i fusin punë. Po si mos me e futin punë, ma ata me e fut urgentisht në punë, më kush dalin për i burgut. Edhe, para se mi hinë burg, tjenë punë, onë social, ose ti ku një shteti, ta ti ku më së rrinë as 24 orë, të shkanë që bojnë as pensionisët, po unë jam vetë me shoqata, me sindikata, vetë i politikë se gjona, e një politikën ma mirë se sa Edi Rama, edhe Lullit bashkë me i bate dytë, po t'jemi në televizor aty, ma marrmenja që me e ba me di se jam aty, ata asnjoni nuk vinë, absolutisht aty, se nuk din ka hin as ka dalin, ashtu turpi i botë ka bëhet me ne. Faleminderit. Pra ne, edhe ju si gazetar, mos mani krahin e politikës e njëtja, absolutisht vetëm kaloni temat e popullit. Temat e popullit se popullit është në fatkeqësinë më të madhe që ekziston me këtë tip pensioni, me këtë tip sociale, çka të bëhet në Shqipëri. Urime. Faleminderit. Mirupafshim, faleminderit që bërë pjesë e këtij emisioni dhe që diskutove me ne në lidhje me temën e ditës. Shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës sepse dal nga dal prapovim drejt minutave të fundit të këtij emisioni. Mirëmëngjes, përshëndetje. Presim vetëm pak sekonda derisa ta kemi në komunikim të drejtë për drejtë edhe telefonatën. Mirëmëngjes, përshëndetje. Dhe jam një zonjë nga ura vajkurore, nga fshati Skrevani. Po. Për atër që po lejzo të riu për shkollën, të njëjtin qëllin kemi dhe neve. Po. Vetëm të lutem uli zërin televizorit dhe më dëgjo përmes telefonit, të lutem. Uli zërin. Nëse e se mund të vinë fikë të shikone të shkollën, të shkollën neve themi i gjashku, në regull, ata fanë ka internet, sa për gjeni, internet këtu nuk ka në sfera. Po, qëfar, është godina e shkollës, është e dëmtuar, pra ka plasaritje ose ka dëmtime që duken nga syri i lirë? Neve si popull se një jo. Ne se një jo si popull. Dhe që një bërë mbledhje, nuk pranohet, son të dhe në autobus, a shkolla është lak, është në fshatin Konisval. Po? Nuk mundemi të dhe në fëmit. Prandaj ju lutem juve, i kemi shpresë edhe ju si gazetar, mirupafshim, faleminderit. E qartë, faleminderit edhe ju që bëhet pjesë e emisionit, sigurisht që do të diskutojmë me kolegët tanë ato se çfarë keni deklaruar, ndërsa do të shkojmë në këtë momente tek një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Për marrëveshjen unë jam dakord që është marrëveshje, po në qoftë se ka përfundimin të ndryshohet sistemi në majoritar i pastër dhe në mas të bën zgjedhje. Të tjerat pastaj vazhdon loja.
Duket paksa e pa mundur kjo, përdesa gjitha palët mendojnë që duhet të miratohet në këtë mënyrë, pra pa patur një ndryshim sistemi. Po jo, po s'ka kuptim pasaj, vazhdon loja. Mirë, e qartë. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit dhe që diskutove me ne. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ke mundësi më fut? Po, alo. Po, përshëndetje. Alo. Mirë se erdhe. Po, lutem shumë, se ma me vënë telefonin? Sepse se ma me vënë telefonin? Kishin telefonatat të tjera. Unë nuk të ofendova. Po, më thuaj, të lutem, ke diçka për të thënë për temën? Sepse kemi edhe të tjerë në linjë. Nuk të ofendova, ti pse? E drejt, ke diçka për të thënë për temën? Mirë, do të shkojmë tek telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se të falenderoj për emisionin. Faleminderit, mirë se erdhe. Marrëveshja, Parti Socialiste, Parti Demokratike, Parti LSI-s është një marrëveshje e fshehtë që është kundër interesave popullit shqiptar. Po. Sepse kryeministri Rama dhe gjithë majoranca nuk duhet bëjnë marrëveshje me ish politikanë që të shumë mandatet se kanë tratu elektoratin e vetë. Po kryeministri Rama duhet të bëjnë marrëveshje me opozitën brenda në parlament. Dhe zgjedhjet të jeni, jo si që do qefi Lulzim Bashës e Monika Kremadhit, apo e Beramës. Po zgjedhjet duhet të bëhen me listat të hapura të di unë si qytetar shqiptar se për çil do votoj, për çfarë njeriu do votoj. Nuk më interesoj të votoj për partit politike, më intereson të votoj për njeriu. Që do i shërbej këtij. Se ne shqiptarët kemi shumë zona që nuk dim se që kemi deputet. Sa marrin mandatin deputetet, nuk duken fare në përballtat, të interesohen për hallet e popullit. Dhe Edi Rama nuk duhet të bëj marrëveshje me Lulzim Bashën e me Monika Kremadhin që janë me rekorde kriminale. Ashtu, nërsa për çështjen e zgjedhjeve të parakoshme, këta që janë me rekorde kriminale kërkojnë zgjedhje të parakoshme sepse duhet të bëjë të pavlefshëm ligjin e vettingut dhe reformën në drejtësi, duhen të shkatarrojnë të mos i hapen negociatat shqiptarëve. Prandaj, gjithashtu unë jam kundër marrëveshjes, kundër zgjedhjeve parakoshme, ndërsa jam shumë skeptik dhe shumë i dëshpëruar nga drejtësia. Po. Sepse drejtësia shqiptare nuk po punon, është ajo drejtësie korruptuar që prokurorët, gjyqtarët janë kthyer në banda dhe po bëjnë njerëz të inkriminuar, politikanë të inkriminuar, marrshkas nga vendimi i turpshëm që dha gjykata për Lulzim Bashën, për lobimin rus. Prandaj jam që këta gjyqtarë dhe prokurorë, sidomos ai prokurori Karanja, dhe ata gjyqtarë që i dhanë pafajësi Lulzim Bashës duhet të përjashtohen nga drejtësia, të sekuestrohet pasuria dhe të vijnë para drejtësisë. Dhe të zgjedhjet parakoshme duhet të bëhen vetëm herë kur Shqipëria të pastrohet nga politikanët e inkriminuar, nga gjyqtarët e inkriminuar, nga prokurorët e inkriminuar. E qartë, mirë. Ndërsa për çështjen po, shkurtimisht se në fund. Për çështjen e mini Shengelit, unë mbështet mini Shengelin për arsye se hap nxjerr Shqipërinë nga izolimi dhe hap kufit bën lëvizje të tjera të njerëzve për tregti, për punësim, për të gjithë to. Prandaj këto kishte zoti gazetar miropasin gjithë njerëzve, të falenderoj shumë për emisionin. E qartë, faleminderit që bëre pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë, ndërsa ne kështu kemi mbërritur në fund të këtij transmetimi. Dua t'ju falenderoj të gjithëve që bëhet pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë dhe që ndat mendimet tuaja. Kemi nisur që në orën 7 me titull kryesor të gazetave, bëm një diskutim në lidhje me atë se çfarë është duke ndodhur në Shqipëri me temën a mendoni se pas marrëveshjes politike për reformën zgjedhore fshihet një tjetër pakt Rama Basha. 75% me 25 është rezultati
rezultati i sondazhit. Sigurisht që kërkon ndjes të shikuesve në qoftë se jeni bërë dëshmitar apo keni dëgjuar njerëz të cilët nuk kanë respektuar etikën televizive dhe për këtë arsye na është dashur të ndërhyjmë duke bllokuar komunikimin, por ne nuk i shmangim dot duke qenë në një transmetim të drejtë për drejtë. Biles, kjo shërben si një prove për gjithë ata që thonë që janë gjithmonë njëri telefonues apo telefonatat i zgjidhni vetë, siç mund ta kuptoni, ne sigurisht nuk do zgjidhnim njerëz që flasin një gjuhë të tillë në media. Faleminderit që na ndoqët, vijoni që ndroni në Report Televizion.